Altër sot prokuroria specializuar ka pasur një aksion, edhe në bazë të urdhrit të cilës shumë nga ana e dhomave të specializuara, është bë arrestimi i zotrit Jakub Krasniqi, tani sa po është nisur për në Hagë, e konfirmuan se është konfirmuar akt akuza kundër tij dhe pritet se shumë shpejt caktohet seanca para dhomave të specializuara.